Do ta pys Bajram Jakupin, edhe pse Bajram Jakupin, shikues të nderuar, e kam timin, e kam të vllavt, gjakun, e kam shpirt e zemër, sepse është i trungut tim familjar. Por, Bajram Jakupi, po quhet Bajram Jakupi, ndërsa ju e dini fort mirë pse e kom marrë unë mbiemnin Boksi. Për atë shkak se pej boksit e në Prishtinë më thanë, hajde Shaban Boksi, zemra të knoftë. Edhe qashtu. Për ata dhe u met Shaban Boksi, sepse edhe unë Jakupi jom. Si Bajramin ashtu. E, kështu që do ta pys Bajramin edhe pse i di shumë sene për te, sepse e, dihet, po e pys Bajramin prej kur fillove të këndosh, se kanë dëshirë të dëgjojnë shikuesit tanë, sepse shikuesit janë duke tash na ndjekun këto momente dhe dinë që unë p'i di për ty. Mirë, po, ata nuk e dinë. E kështu që kur ke fillue edhe çka u inspirove, kush, kush të inspiroi për m'u marrë me kongën? S'pari, falënderoj për ftesën që na keni bo. Të falënderoj ty, bas, ma s'pari, sepse na si rapsod edhe si pjesë e ansamblit Drenica nga Skenderaj, patëm dëshirë edhe na të marrim pjesë dhe me disa kongë folklorike. Unë kam fillue këndoj qysh si fëmi në klasën e 7, dikun kam qenë. Kështu që pasi kam kalu në shkollën e mesme, unë kam shku drejt për drejt në ansamblin Drenica, edhe prej viteve 84 dikun, vitit 84 unë jam në ansamblin Drenica, edhe prap jam. Mirë, shumë kur fillove në ansamblin Drenica, kush ishte udhëheqëse i orkestrës që thamë, apo i gjithë ansamblit juaj? Pari, s'pari desha të them që unë jam inspiru nga rapsodët ma të vjetër, siç janë Tahir Drenica, Hashim Shala, Shaban Boksi, bijtë e Sef Mleqanit, edhe shumë, shumë këngëtarë, mos t'i numëroj të gjithë. Pastaj kam fillu në ansambël, ku aty ka qenë udhëheqës artistik, ka qenë Ilir Shaqiri. Ilir Shaqiri ka qenë udhëheqës artistik, unë kam qenë udhëheqës orkestre, edhe sot asoj ditë jam udhëheqës orkestre. Kam punu me, me këngëtarë, me yjet e estradës, me, me Shkurte Fejzën, me Shehzide Behlulin, Ilir Kukajn, edhe shumë, shumë këngëtarët mirë, me Ilirin, me... Shumë e shumë të tjerë, të cilët i keni përcjell dhe keni kënduar së bashku edhe keni ekzekutuar së bashku, keni punuar së bashku po, së bashku kemi punuar. Ansamblin e Drenica e Skenderajt.